Lema, lema, ma, ma, më se pak, më se pak. Po sa ëndrave. Ja, ba, më se, a kam to, se ma prek telefonin. E nëse ashtu kam me shku në xhami unë edhe, thash ti marr edhe djemt, nipat. Po bre bab, se jo, veç mos po lazdrohen bre? Po, po. Qa po, po? Po, dojna me shku. Dojna me shku. Edhe keni qef me ardha? Po, kena qef me ardhë. Jo, be nuse, nuk lazdrohen, ngo musha po tham. Se aty hoxha i mëson për të mirë. Me ngue babin, me ngue mamin, me ngue edhe gjyshin, apo? Po. Po, pra, po, po, të meqëm i kam, baba i kam të meqëm. E masanej ku shkujna pi xhamisë tani? E, masanej baba, dalmi, edhe çka të keni qef, kam ju blej. Unë du picë. E, bravo, Edhe bravo. unë du një picë. Ani, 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 baba ju blej, baba ju blej. Ama, a jeni të agjeru edhe sot? Po, po. E, e, ju lumt, ju lumt. Mos ji të lazdru pak si shumë bre bab? Ja, baba, këto bile kanë më bo djemt ma të mirë me hallë.